Ka histori që nuk janë treguar kurrë, jo sepse nuk ekzistojnë, por sepse janë shumë të vështira për t'u thënë. Këtu askush nuk gjykohet. Këtu e vërteta flet, edhe kur është anonime. Rrëfime jete, përballë frikës, përballë së shkuarës, përballë vetes. Çdo të mërkur, ora 20, përballë në ITV. Përshëndetje të nderuar miq, do të jemi sonte së bashku në një episod tjetër në emisionin Përballë. Fillimisht, unë dua të falenderoj të gjithë shikuesit tan, jo vetëm të emisionit ton, por edhe shikuesit në Kanada, SBA nëpërmjet ATV TV. Ju falenderit për mbështetjen tuaj. Jemi në një format të ri televiziv dhe uroj që në këtë rrugtim së bashku të përjetojmë emocione të paharrueshme dhe të mësojmë nga historia që të ftuarit tan misterioz do të na tregojnë në çdo javë. Kemi zgjedhur që te historia të tregohet në mënyrë anonime, në mënyrë që emocioni të përcillet në mënyrë direkte. Këtë javë kemi historinë e një brenge, një zëri që nuk ndalon, një jetë të jetuar me dyshime. Sonte në Përballë do të dëgjoni një histori që nuk kërkon mëshirë, por të vërtetën. Është historia që do të na tregojë zonja Marieta. Cila është historia jote? Në radhë parë, përshëndetje për emisionin. Dua të tregoj një breng që e kam mbajtur gjithë jetën time. Është një breng për shumë vitesh dhe që nuk më ka lënë kurrë të qetë. Të më falësh pak se kam emocione, sepse është një histori shumë e dhimbshme për të gjithë nënat që unë do ta tregoj. Shumë faleminderit Marieta, e kuptoj emocionin tuaj, vetëm mundohuni që të jeni sa më e lirshme në mënyrë që të tregojmë historinë, se si ndodhi, si e përjetua, çdo gjë. Dua të kthehemi pas në kohë. Si ishte jeta jote përpara vitit 1991 dhe si ishte martesa jote atëherë? Po ishim një çift i thjeshtë. Jetonim me pak, por me shumë shpresë. Burri im ishte punëtor dhe unë e re, e lumtur. Linda djalin dhe ëndra jon ishte trashëgimtar, gëzimi i shtëpisë. Flisim shpesh për familjen, për të ardhmen tonë. Mendonim se gjithçka të shkonte shumë mirë. Si ishte marrëdhënia juaj si çift në atë kohë? A ndiheshit e mbështetur nga bashkëshorti, marrëdhënia juaj në tërësi? Po, ishim bashkë në çdo gjë. Kishim vështirësi si çdo familje, por ishim të bashkuar. Ai ishte i lumtur që të bëhe baba. Dhe kjo më jepte forcë dhe mua. Ju prisnit një djalë. Çfarë ndjenjash kishe gjatë shtatzënisë? Si e përjetove atë moment? I flisja çdo natë. Ja kisha zgjedhur dhe emrin. E ndjeja të fortë, nuk kisha asnjë shenjë që diçka do të ndodhte keq. Imagjinoja si do ta mbaja në krah, si do ta rrisja. A mban mend momentin kur mësove që ishe djalë? Mund të flasësh pak për emocionet e tua? Po, ishte gëzim i madh. Në atë kohë, djali kishte një kuptim të veçantë për familjen. Të dy u gëzuam shumë. Le të ndalemi pak tek dita e lindjes. Çfarë ndodhi atë ditë? Spitali ishte i ftohtë, i zhurshëm. Askush nuk shpjegonte asnjë gjë. E linda, por nuk më sollën. Vetëm heshtje. Pastaj fjalia që më ndau jetën në dysh, fëmia nuk jeton më. Mendoj se ishte tragjedi. Si e përjetove atë moment? Çfarë ndjeve brenda vetes tënde? Çfarë ndryshoi?
Ishte sikur i kutoka nga këmbët. Nuk arrija ta kuptoja. Gjithçka ndodhi shumë shpejt. Por diçka brenda meje nuk e pranonte. Ju nuk e pranonit apo nuk e besonit atë çfarë ju thanë atë ditë? Jo, një nënë e ndjen, kërkova ta shija djalin tim. Më thanë jo, aty filloi dyshimi. Dhe nuk u largua kur ai dyshim. A insistove më shumë? A kërkove sërish shpjegime? Çfarë ndodhi? Përse nuk po ju asillnin fëmin? Po, pyeta disa herë, por përgjigjet ishin të ftohta, të shkurtra. Më duke sikur donin vetëm ta mbyllnin sa më shpejt këtë histori. Që nga ajo ditë, çfarë ndryshoi brenda teje? U bëra njëri tjetër. Nuk isha më ajo gruaja e qeshur, fillova të dyshoj për gjithçka. Kjo histori më ndryshoi për gjithmonë. A ka pasur net pa gjumë? Momente kur ktheheshe mendërisht në atë ditë, si e përjetove? Shumë. Ka net që ende sot nuk fle. E rikthej gjithçka në mendjen time. Dhe pyet veten, se çfarë ndodhi vërtet? Si reagoi bashorti yt pas kësaj ngjarje? Ai u mbyll, nuk fliste, nuk qante para meje, secili e përjetonte dhimbjen vetëm. Dhe kjo na largoi. A e ndjet që ju po humbisnit njëri tjetrin? Po, filluam të mos flisim si më parë, dhimbja nuk na bashkoi, por na ndau. A filluan konfliktet mes jush? Po, unë pyesja pa pushim. Ai donte të harronte. Unë kërkoja përgjigje. Ai më thoshte, lëre, s'kemi ç'a bëjmë. Kjo fjali më vriste çdo ditë. A mendoni se kjo ngjarje që ju përjetuat po shkatronte familjen tuaj, martesën tuaj? Po, nuk u nda me njëherë, por dashuria u ftof. Dhimbja jonë nuk u bashkua, u nda. Më pas, u bëre nën e një vajza. Si ishte ajo shtatzëni për ty? Me frikë, çdo kontroll më duket rrezik. Kur lindi vajza, nuk e lëshova kurrë nga duart. Por bashkë me dashurinë erdhi dhe krahasimi. Në që kuptim, krahasimi? Çdo buzëqeshje e saj më kujtonte djalin. Mendoja po sikur ta kisha dhe atë. Do ishte vëllai i saj. A e ka ndjerë vajza këtë mungesë dhe për më tepër ajo a ka djeni për historinë e djalit tuaj, fëmijës tuaj të parë? Po, ajo e di që kishte një vlla. Kjo histori ishte pjesë e familjes tonë. Sot, pas kaq vitesh që ne po flasim, si është martesa juaj? Jemi bashkë, por jo si dikur. Ka gjëra që nuk u than kurrë. Kjo plagë nuk do mbyllet. A mendoni se ju po të kishit një përgjigje në atë kohë, atëherë, jeta do të ishte ndryshe, martesa juaj do të ishte ndryshe, çdo gjë do të ishte ndryshe në jetën tuaj? Po, edhe dhimbja do ishte më e qartë. Pa të vërtetën nuk ka qetësi. A mendoni se ka dhe gra të tjera me histori të ngjashme me këtë që ju keni përjetuar? Po, sigurisht. Dhe kjo më bën të besoj edhe më shumë se diçka nuk ka qenë e drejtë. Nëse djali juaj do t'ishte gjallë, sa vjeç do t'ishte sot? 34 vjeç. Ndoshta baba, ndoshta diku, duke jetuar jetën që mua më mohua ta shoh.
Marita, unë të falenderoj shumë për këtë histori të dhimbshme që e ndave me ne, me të gjithë ndjekësit tanë. Uroj dhe shpresoj që jeta juaj të jetë më e thjeshtë. Ta largoni disi dhimbjen, edhe pse dhimbja e një humbje së një fëmije, aq më tepër pa një përgjigje ende, është shumë e vështirë. Është një plagë që qëndron aty thellë në shpirt. Faleminderit ju dhe që më dhatë mundësinë të tregoj këtë historinë e djalit tim. Shumë faleminderit. Kjo histori nuk kërkon fajtor, kërkon përgjigje. Dhe mbi të gjitha, kërkon të mos harrohet. Sepse një nën nuk harron kurrë një fëmijë, sidomos atë që nuk e ka parë kurrë gjallë. Marita, unë të falenderoj për këtë histori që ti e ndave sot me ne. Uroj dhe shpresoj që kjo dhimbje e thellë diku të largohet edhe ti të jetosh jetën tënde pak të breng. Edhe pse ajo ndihet që ka lënë një shenjë të thellë në jetën tuaj. Faleminderit ju për këtë emision që keni bërë. Të nderuar miq, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të shihemi në episodet e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.